Shqipëri, presidenti Bamir Topi thasos se asnjë grup ultranacionalist nuk do të lejohet të deformojë procesin e regjistrimit popullsisë, ku është përfshirë edhe deklarimi mbulletar i Komsisë. Komentet e tij kreu i shtetit shqiptar i bëri gjatë konferencës së shtypit me homologun e tij Maqedonas Gjorgj Ivanov, i cili nisi sot një vizitë zyrtare dyditore në Tiranë, ku mes të tjerash është vënë theksi edhe tek respektimi të drejtave të pakicave respektive, si dhe tek forcimi i bashkëpunimit ekonomik mes të dy vendeve. Njofton nga Tirana korrespondenti Arman Mero. Kur debati për çështjen e deklarimit të Komsisë i përfshirë në procesin e regjistrimit të popullsisë vazhdon të jetë ende incet, presidenti Bamir Topi u shpreh sot se nuk do të lejohet që procesi të deformohet për shkak të presioneve ultranacionaliste. Nga apendikse të qarqeve ultranacionaliste, pavarësisht se nga cili vend, nga cili shtet tentohet që të hidhen parrulla, të bëhet një politik presioni dhe deformacioni të një procesi që duhet jetë natural dhe ligjor. Do të inkurajojnë që regjistrimi të bëhet në liri të plot të zgjedhjes, mi bazën e gjitha standardeve ligjore, por nuk do të lejojmë që asnjë ultranacionalist, nga do që të vi, të deformoj ligjin dhe tendencën natyrore dhe legjitime në Shqipëri. Kreu i shtetit e bëri këtë deklaratë gjatë konferencës për shtyp me presidentin e Maqedonisë, Gjorgj Ivanov, i cili ndodhet në Shqipëri për një vizitë zyrtare. Çështja e drejtave të minoriteteve ishte një nga temat e trajtuara mes palëve. Presidenti Topi tha se zbatimi sa më i plotë i marrëveshjes së Orit do të krijonte kushtet për të drejta të plota të shqiptarëve atje, por dhe se do të shërbente edhe vetë stabilitetit të Maqedonisë. Presidenti Ivanov nga ana e tij hodhi poshtë idenë se mosbatimi i kësaj marrëveshje ishte bërë shkase dhe i përplasjeve të herpasershme mes fond etnik në vendin e tij. Ende në hapësirat tona kemi njerëz të cilët bëjnë përpjekje të manipulojnë me emocionet, me ndjenjat e njerëzve dhe ndihet një tendencë e disa njerëzve që t'i mashtrojnë njerëzit në bazë etnike, në bazë të përkatësisë së tyre etnike dhe në kushte të tilla çdo problem mund të politizohet. Presidenti Ivanov, i cili do të takojë nesër dhe profesorësit e pakicës maqedonase në Shqipëri, ngriti çështjen e krijimit të katedrës së gjuhës maqedonase në Universitetin e Tiranës, për të cilën presidenti shqiptar tha se është drejt realizimit. Marrëdhëniet ekonomike dhe forcimi i tyre ishte një tjetër temë e bisedimeve. Të dyja palët vlerësojnë se bashkëpunimi ekonomiko-tregtar nuk i përgjigjet nivelit të lartë të marrëdhënieve politike mes dy vendeve. Presidenti i Maqedonas u prit edhe nga kryeministri Sali Berisha, ndërkohë që mbajti edhe një fjalim në parlamentin shqiptar. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.